Edhe një, një gruje te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadith që ka nxjerr Imam Ahmedi. Dhe ajo kishte dëgju për pejgamberin sa se o njeri i madh. Dhe kur shkoi te ai, ju dridh goja pi tutës, se kam jam te pa. I tha pejgamberi alaihi salatu wasalam, mos u dridh, qetësoju, rri rahat, sepse unë jam një njeri që jam rrit jetim dhe kam hangër bukën bajat. Unë jam ai njeri i cili to, sot jam pejgamber, por unë e di kur unë jam kon jetim, e s'kam pas familje që më run, edhe kam hangër bukën bajat. Kanë thonë dijetarët pse ja ka përmend këta, për mi kallzu se unë jam si ju, përveç Allah më ka bo pejgamber. E ka kujtu gjendjen e fukarallëkit për me ul, për me ul çdo mendim te tjetri që ky është ndonjë mbret e s'preket. Andaj Pejgamberët e Zotit nuk vijnë me mësime që janë të veçanta për një kategori të njerëzve. Jo, namazi falemi krejt, krejt e falmi namazin. Andaj këto mësime janë zbatueshme për krejt. Dhe kjo është njëra prej problematikave që nuk i kuptojnë disa prej akademikave që shtiren, që ata thojnë, për shembull, këtë problem e kanë ata. Thot qysh me hi be unë në xhami, po aty turlifar njerive ka pa shkollë. Aty ven bujku, aty ven çobani, aty Ku të vi unë aty? Ja si të ma pa kravatën që ma ka zonë frimën, ku të vi unë aty? E që këto a problemi? A Allahu që çfarë thot? Bi'se methwal mutekebbirin. Sa ven i keq o, xhehenemi për mendjemdhojt. Ani ka vene tjera. A s'do me ardh këtu? Hin xhehenem. Nuk ka me zor kurgjo. E pse ti s'dush me ardh këtu? Pse ti nuk dush me ardh këtu? Po aty a turlifar njeri, çka do me thonë turlifar njeri? Nëse prindi jot nuk a i shkollum, a i bje që o turlifar njeri aj? Prindi jot se s'ka shkollë, a i bje pa turlifar njeri i bje? Andaj pejgamberi a.s. nuk e ka mat me shkollë, po e ka mat me njerëzillëk.